Një transfer që e poshë në këto dit është një është lejtori jami, Auron Ademi, i cili kishtë shku të KF Erzeni në Shqipëri. Nga Ulpiana. Apo shumë kërkesa për lejtori të Kosovës për me shku drejtë Shqipërisë, dhe cili është realisht kualiteti i ligës atje, për arsye se po i vrej se për deri sa në të kalume në doshtë me kanë lejtori ma i mirë në Kosovë për me të lymë Shqipërisë, sa do të prej ligës parë Kosovës dhe për tëmë pa problem në superiore në Shqipërisë. Kanë, nivelli Superliga Kosovës është rritë, si do mësë me këto performancat e Balkanit në arenë ndërkombëtare, klubët janë vetësu, kanë investu më shumë dhe mund të themi që jemi afru në atë nivellin e Superligës së Shqipërisë, pasi që vite më parë nivelli ka qenë duk shumë i mirë tek Shqipëria. Mirë po tani, futbolistët shqiptar ndoshta po vazhdojnë ta shfrytëzojnë kampionatin shqiptar si një lloj trampoline për të kaluar në arenën evropiane, edhe pse unë mendoj që kjo është një gabim pasi që mund dalin edhe nga Superliga e Kosovës në arenën evropiane. Ka qenë viteve kaluara, ka qenë një mundësi e mirë pasi që ekipet shqiptare merrnin pjesë në arenën ndërkombëtare dhe në ato ndeshje ato mund të kalonin në klubet më dhe evropiane, mirë po, unë e ta shëtutje e shë ndoshta si një lej gabimi, apo një lej vendimi jo të mirë, transferimi i futbolistëve. Mirë po, këta nga liga e parë, mund të apë një gjithë të tilë.